shenjtori i ditës. Më 27 të këtij muaji festojmë kujtimin e nxjerrjes së lipsaneve nga vari i tatit ton Ioan Gojartit, kryepiskopi Konstantinopolës në vitin 438. Kujtimin e shenjtorës dhe ushënares Markianija, mbretëresha dhe nusja e mbretit Justini i parë në vitet 518-527. Kujtimin e ushënarit Petron nga Egjipti, i cili mbaroi jetën me paqe, kujtimin e ushënarit Klimis nga mali Sakmata në vjotia të Greqisë dhe kujtimin e dëshmojtë të ri Dimitri, i cili shiste verë dhe vdiq në Konstantinopoj në vitin 1784. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Transferimi i lipsanit të Shën Ioan Gojartit. Gojarti, kjo kolone patronditur e kishës son, ky kandil pra i pashuar i doktrinës që për vite me radh u ndoq për Krishtin, u shfaq pas 33 vitesh nga fjetë e tij dhe ndriçoi si diell. Por le të sqarojmë se cilat pra ishin shkaqet e transferimit të lipsanit, si dhe ku bë kjo gjë. Gojarti mësonte të krishterët se si mund të përparonin në virtyt. Mbi të gjitha u mësonte si t'i shmangeshin sa më shumë lakmisë dhe etjes për të fituar. Kjo ishte dhe arsyeja që mbretëresha Evdoksia u bë armiku më i tërbuar i shenjtit. Ajo kishte rrëmbyer pronën e një gruaje të vet të quajtur Kalitropi, e cila thërriste duke kërkuar me të drejtë pra pronën e saj. Shenjti këshilloi Evdoksin se nuk është gjë e mirë të mbash gjën e huaj. Evdoksia u egërsua dhe huakmar duke e shfrunzuar shenjtin. Ajo pati dhe mbështetje në atyre episkopëve, të cilët respektonin më tepër mbretërit dhe arkondët se sa ligjet e Perëndisë. Më pas e internuan shenjtin në vende të ndryshme, por internimi i fundit ishte në Kukut të Armenisë dhe vuajtjet ishin akoma më të mëdha. Ati a i në sajt të predikimeve të ti, u dhoqi shumë të pabesë në njohjen e Perëndisë së vërtet. Në vitin 402, a i dorëzoi shpirtin e ti të shenjtë në duart e Perëndisë. Në jetë shkrimin e ti thuaj, se të gjithë ata episkop të cilët kishin bashkëpunuar me mbretëreshën për shfronëzimin e shenjtit dhe internimin e ti, u munduar më parë nga Perëndia me shumë sëmundje dhe më pas vdiqen. Nxënësit e shenjtit të cilët e shoqëronin internim, pasi e varrosën mësuesin e tyre, shkuan në Rom dhe i treguan papës, Inocenti dhe mbretit Honor, të gjitha dënimet që i kishin bërë shenjtit. I treguan gjithashtu se ishin paguar njerëz për ta vrarë shenjtin dhe në internimin e tij e kishin torturuar vazhdimisht. Mbretit dhe papës i erdhi shumë keq për torturat që ata dinak i kishin bërë shenjtit, por nga ana tjetër u gëzuan për qëndrueshmërinë e tij. Ata shkruajtën një letër drejtuar mbretit Arkadio në të cilën thuaj: Zëri i gjakut të të drejtit Ioan kumbon përpara Perëndisë kundër teje, mbret Arkadio, sepse kohën e paqes e shndërrove në kohë vdekjeje në kish duke internuar bariun e vërtet të saj dhe bashkë me të dhe vetë Krishtin, e internove dhe dërgove griqin e tin në barinj jo të vërtet. Pasi lexoi letrën, Arkadios i erdhi shumë keq dhe me njeri dënoi të gjithë ata që i kishin bërë keq shenjtit. Më pas i shkroi një letër papës dhe mbretit, në të cilën thuaj se ai nuk dinte gjë për të gjitha këto. Mbretëresha Evdokia ju kalbi tër trupi dhe shumë mirë dinte se po dënohej për shkak të shenjtit. Prandaj i lutet atij duke qarë: ja ktheu pronën gruasëve dhe me shumë undime dha shpirt. Por edhe pas vdekjes ajo nuk mbeti pa u dënuar. Varri i saj dridhi që vazhdoi për 33 vjet derisa sollën nga internimi lipsanin e shenjtit. Në vitin 435, Prokli, nxënës i Ioanit, i cili u bë
patriarku i Konstantinopolis, e bindi mbretin Theodos që ta sillnin në Konstantinopol lipsanin e atit të shenjtë. Kur të dërguarit arritën në komunat të Kapadokis, pyetën vendasit për të mësuar se ku ishte varri i shenjtit dhe të merrin lipsanin e tij. Vendasit u i dhëruan pa mas që i privonin nga ky thesari çmuar, por nuk mund të kundështonin urdhrin e mbretit. Shumë burra u munduan që të ngrinin lipsanin, sepse ai qëndronte i palëvizshëm, kështu të dërguarit u kthyen tek mbreti dhe i treguan mrekullinë. Këtë gjë, shenjti e bënte në mënyrë që t'i mësonte për ulësinë mbretit, i cili kërkonte të merrte lipsanin me krye lartësi dhe autoritet. Duke dëgjuar kështu këtë mrekulli, mbreti ju lut shenjtit dhe i shkruajti një letër. Por edhe këtëherë të dërguarit pa një mrekulli tjetër, ku një dritë fortë e papërshkrueshme dilte mbi varr dhe kundërmonte një herë të mirë. Pasi vendosën në krahrorin e shenjtit letrën e dërguar nga mbreti me lehtësi, mundën ta merrnin përfundimisht lipsanin e tij. Fillimisht ata e sollën lipsanin e shenjtit në kishën e apostull Thomait. Mbreti ju lut shenjtit që të pushonte së dridhuri varrin e nënës së tij Evdokisë, i cili, siç e tham edhe më parë, nuk pushonte së dridhuri për 33 vjet. Dhe mrekullia u bë. Ku varri pushoi së dridhuri. Pastaj e çuan lipsanin në kishën e Shënirinit. Më pas e vendosën lipsanin në karrocën mbretërore dhe sollën në kishën e apostujve të shenjtë. Atje e vendosën lipsanin mbi fronin e shenjtë dhe u dëgjua zëri i shenjtit që thoshte: "Paqe të gjithëve dhe falje Evdokisë." Si mund të mos festoj sot e gjithë kisha e Krishtit në një kohë që shikon tek lipsani i gojartit përmbysjen e të gjithë ligjeve të natyrës dhe veprimin e vetëm të ligjeve të hirit. Trupi i vdekur i varrosur prej 33 vitesh transferohet i paprishur. Si mund pra të mos festoj sot kisha kur pa lipsanin e gojartit të shëroj të paralizuar, të ndriçoj madje dhe të verpër? Si do të ishte mundur të mos festonte sot kisha e Krishtit kur pa që të hapen ato buz pa shpirt e të thonë, pa që të gjithve? Për të gjitha këto është me vend që sot të themi, o Zot Jesu Krisht, ti e Perëndia që bën mrekulli të mëdha.